e vegjël i hup kimeti. Kur kjo punë ta marrin n'dorë njerëzit e vegjël i hup kimeti. Shiko sot vëllezër. Kjo vlen për mjekësi. Në hoxhallëk sidomos në Kur'an. Dijetar Abdullah ibn Mubarak çfarë ka thënë? Hafëz banë njerin ma të edukumin që e keni në mahallë. Njëri thotë, jo valla se unë e kam qëtu një djalë, kur as një zanat s'i shkon, as për hoxhë. Po jo, nuk shkon ashtu valla. Se njerëzit thonë, që kush e majka Kur'anin? Që kush ka? Abdullah ibn Mubarak ka thënë, s'ban hafëzin mu mrrol, me kesh, pse? Se njerëzit thonë, kqyre ki, bartësi i Kur'anit, ndjekësi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, gjithë ditë me mrrol, këtë mrrol ari. Se se përfa, se kanë e përfaqëson, se përfaqëson veten, e përfaqëson Muhamedin sallallahu alajhi wasallam. E s'guxon përfaqësuesi Muhamedi sa mu duk as në çehre, as në fis, as në nam, as në sjellje, pos në nivelin më të lartë që ka mundesh ti pejgamber s'bahesh, më të lartë sa mundesh.